أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا للظالمين والصلاة والسلام على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Të dashur, të nderuar vëllezër të pranishëm në këtë xhami, Allahun e madhreshëm me falënderojmë ashtu siç meriton madhëria e tij të falëndrohet. Allahun e madhreshëm e falënderojmë për të gjitha dhuntitë dhe begatitë që madhëria e tij vazhdimisht na gëzon dhe na begaton. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka hyjni që meriton adhurim veç Allahut Dhul Xhelal, i cili është një pa rival dhe pa ortak. Dëshmoj dhe deklaroj se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i Allahut, me të cilin Allahu i madhreshëm e vulosi vagën e pejgamberisë. Salavatet dhe selamet qofshin mbi këtë burr, mbi familjet e tij të pastër të ndershme, mbi shokët e tij fisnik dhe besnik, dhe mbi gjithë ata që ndjekin rrugën e tij, përfshi edhe ne deri në ditën e gjykimit. Të dashur vëllezër, vazhdojmë na me serialin e ligjëratave rrëfime kuranore për pejgambert e Allahut Dhul Xhelal. Rrëfime nëpërmes të cilave mundohemi të shpalosim ballafaqimin që kishin pejgambert e Allahut Dhul Xhelal me popujt e tyre. Dhe të nxjerrim paralele mes asaj që u ka ndodhur këtyre pejgamberëve të Zotit, njerëzve më të mirë të njerëzimit, dhe mënyrën se si ata i kanë tejkalu sfidat dhe sprovat, dhe si ata e kanë përcjell amanetin e Zotit deri tek populli i tyre. Dhe normalisht pastaj edhe fundin e këtyre ballafaqimeve, fundin edhe të pejgamberëve të Zotit, po edhe fundin e popujve të tyre. Kretë kjo që të nxjerrim mësimet e duhura për ne në këtë kohë, ne hoxhallarët, ne davetxhit, ne besimtarët praktikant, të gjithë na që e ndjejmë se jemi misionar dhe jemi njerëz që kemi marrë përsipër përgjegjësinë e ofrimit të modelit të një muslimanit në kohrat bashkohore, dhe t'i ofrojmë njerëzimit zgjidhje për problemet që kanë, ilaç për smundjet e ndryshme që i kaplojnë, dhe shpëtim nga të gjitha krizat me të cilat ballafaqohen ata. Jemi akoma në surën An-Naml, në ajetet e fundit dhe para fundit të mësimeve dhe porosive që dalin prej tyre. Allahu Dhul Xhelal në ajetin e para fundit thot: inna fi dhalika la ayatan liqaumin ya'lamun. Në këtë që ndodhi me popullin e Salihut, popullin Themud, ka shenja për një popull që din. Çështja e diturisë na përmendëm edhe në mësimin e kaluam, se është për komponenteve bazë të ndryshimit të individit. Askush prej neve nuk ka mundësi me ndryshu veten e vet pa dituri. Edhe këtu fillon edhe këtu mbaron procesi i ndryshimit të njerëzit, të individit. Edhe sot na jemi dëshmitar se shtetet e fuqishme janë shtetet që merren me dituri. Janë shtetet që investojnë në sistemin e arsimit. Janë shtetet që i motivojnë të ri të merren me shkencë. I nxisin dhe u aletojnë atyre të suksesshmëve ngritje në gradat e shkencës. Te na shqiptarët, çka është interesant më u bë sot? Çka kemi qef fëmijët e tonë më u bë? Ha? Si?
Pilota shumë rrallë ka, ku t'i shkon menja mua pilot, kjo shumë mirë. Ja këngëtar, ja futboler. Pse? Se gjithë na mendojmë shpejt me bo pare. Edhe shpejt edhe let me bo pare, ja këngëtar, ja futboler. Rrallë t'je ndëgjon diken me thonë, kam dëshirë që djali jem, vajza jeme, të bëhen shkencëtar, që të bëjnë zbulime të reja shkencore. Bile, hala fatkeqësisht përhapet një parull shumë palidhje, shumë e pavlefshme, shumë e ult, shumë e gërditshme, në veritshme, mos mëso shumë se bosh budall. Fëmit, kur t'i thush ti mëso, lezo, ta kthejnë me këtë fjalë, se kanë dëgjuar ato për njerëzve. Është fjala më ult, fjala më palidhje që mundet më usill, më rrotullu në mesin një shoqërie. Ama këto janë manifestimet një kulturës e cila dominon në mendjen e shumë njerëzve të rritur. Që ata fëmijët, ata të rritë e ndëgjojnë muhabetet e lira se si i bëjnë prindërit, si i bëjnë kushërinët, si i bëjnë farefisi, edhe në prizmën e saj ata ndërtojnë karakterin e vetë. Edhe rrallë mund është me gjetë një iri i cili thotë, une ardhmërinë teme e shoh një shkencëtar. Ardhmërinë teme e shoh në udhëheqjen e një shkolle shembullore, në themelimin e një universitetit që ka me përdor metodologji këtë ndryshe pasaj që është e zakonshme. S'ki kësi lloj muhabetësh. Në mesin tonë s'ka muhabete as rreth librit, e as rreth leximit. Muhabetet tona bëhen rreth drekave, rreth darkave, rreth qetitjeve, rreth restoranteve, rreth, do thot, vendeve atraktive turistike. Nuk mund është me gjetë dy veta të fol, edhe me hinë muhabet me sy me thonë, çka ke të fol? Me thonë, valla kem të fol për një libër, edhe për autorin atij librit, edhe sa bukur e kishte elaboruar një gjë, u habita sa interesante kishte shëruar një te. S'ka kësi muhabet. E nëse këto muhabete nuk janë të pranishme në mesin tonë, në përditshmërinë tonë, nuk ka mundësi me pas ndryshime në jetën tonë. Shefe këtë Kurani, na jena muslimanë, besojnë në Kuranin. Ama për mua dhe për ty dhe për ne, Kurani s'ka mundësi me pas ndikim, fan një shpreje, Kurani ka mundësi me pas ndikim, po s'ka me dhonë ndikimin e vetë të na, nëse na nuk kemi infrastruktur diturish që për me kuptu Kuranin. Sa informata e Kuranit duhet më u gjitë dikun. E keni pa kompjuterin, e ka një pjesë që quhet pllaka AM. Në qatë pllakën AM, kejt pjesëzat e kompjuterit instalohen. Me te lidhet hard disku, që është kujtesa, memoria, në te lidhet në më dhonë procesorët që procesojnë komandat. Kejt ajo motherboardi, pllaka AM është bazike në cilë ndërtohen, instalohen këto pjesët tjera. Nëse s'kiti pllakën AM, ku kemi instalu gjërat? Edhe dituria është ajo infrastruktura bazë tek e cila instalohen të gjitha pastaj mësimet e reja. E Kurani, i cili është përplot mësime dhe porosi, nëse duam na që të instalohen këtë diturit kuranore tek ne, në me pas infrastrukturë i formatash bazë. Ku ata kanë me zonë vend. Edhe na e lexojmë Kuranin, edhe s'kuptojmë kur gjë për Kuranit. S'na e le shenjë Kurani, s'na e len, se s'ka kunalet. Informata e Kuranit në trunin tonë, s'ka kunalet, se këtë është rafsh, këtë rëshqet, s'ka asë një 4 orë, ku ajo ka me zonë velën e vetë. Andaj Allah o thotë, inne fi dhalike le ajetën li kaumin ja'lemun, në këtë që ndodhi me popullin e Saliut, ka shenjë për atë popull që din. Ai që s'din se merr vesh, për shka flet Kurani. Nuk e merr mësimin, nuk e merr porosin. Dhe për këtë shkak dietarët e tefsirit, edhe kjo është ajo që na jemi tentu me përsërit vazhdimisht për me kuptu se çdo shkronjë e Kuranit ka mesazhin e vet, mos flas për fjali. Çdo shkronjë. Thënë, ky ajet e jep mesazhin për vlerën e madhe që ka dituria.
Vlerën e madhe që ka dituria. Nëse një gjë ka vlerë, çka do të më bëna? Me marr atë vlerën me shti në ram, me fut në raft, çka do të më bëjmë ato vlera? Ato vlera na duhet me i përvetësu. Për shembull, një pasuri e huaja, sado që është për një shtëpi e bukur, një kerr i bukur, sado që të pëlqen, ti thu kur gjon, pse? Derisa nuk është e jemja, s'ka vlerë, më kupton e jemja ka vlerë. Do një diçka që ti ja din vlerën, mundohesh me e botonën, me pronësu. Edhe andaj ulemat kanë thonë, nëse ky ajet e jep mesazhin se dituria pas ka vlerë, mesazhi i dytë më njëherë mas këtij është nxito, vrapo, shpejto, merre atë vlerë, merre atë dituri, bën e tonë. Ngritë vetën tonë. Edhe mbaje pozitën lartë me diturinë që ki. Andaj ulemat kanë thonë, duke bërë tefsir këtë ajet, li'annahu idha thabata fadluhu, sepse është rregull, çdo herë që vërtetohet vlera e një gjëje, dhalika anna Allaha dhakarahu lana linata'allam. Kjo në kupton se Allah ka përmendur vlerën e një gjës që na ta mësojmë atë, ta përvetësojmë atë. Edhe këtu është një qalim i cili na shoqëron fatkeqësisht shumicën prej nesh, që na mund t'i dim shumë gjëra, po mos të punojmë me to. Mos t'i zbatojmë ato. Mos të krenohemi me to. Mos t'i thrasim tjerët në to. I mojmë si informata, pa e dhon ata efektin në jetën tonë. Sikurse një smur i cili e merr recetën për mjekut, i blen ilaçet e përcaktuara në recetë, edhe ato ilaçe i vënon në shkaf, apo i vënon në frigorifer. Edhe pret me pas efekt ilaçit tek aja. Ka mundësi me pas efekt ilaçit nëse e manti në raft ose në frigorifer, pa e përdor, nuk ka efekt. Edhe Kurana që kena dhuna për rafte, edhe që kena në telefonat tona, edhe që e kemi zbukuru shtëpia tona me Kurana, me libra të ndryshëm, ato nuk e japin efektin e shërimit, efektin e ndryshimit e nana, se na nuk i lexojmë ato. Nëse i marrin për dekor. Edhe njëri të rënit librat e shtëpia, kishte nisë me rënit librat, edhe një libër vënë këtu, një libër aty, një këtu, i thot kjo qetëri, thot çka të bëj, pse kështu i rënit? Thot kështu më hashëm duken. Unë nuk i rënitaj sipas tematikës ose sipas lidhshmërisë që ka libër me libër, po thjesht sipas bukurisë së jashtme që e lën te ky që i radhit librat. Më hashëm kështu po më duket. Normalisht nuk është libri për dekoru murin e shtëpisë, as raftat. Libri është për ta marrë, për ta lexuar. Edhe andaj në të kalumen e islamin, shekujt e parë të islamit s'ka pas libra sa ka sot, ama ka pas dituri ma shumë se sot. Se njerëzit ato dituri që i kanë pas, i kanë përcjell edhe me padurim i kanë prit, edhe i kanë marrë, i kanë thith, edhe pastaj ato i kanë zbërthy edhe i kanë përhap të tjerët. Me pas ka libra sa ka sot, në të kalumen, me atë pasion që kanë pas ata, me atë vullnet, me atë dashuri që kanë pas për librin dhe leximin, sigurisht ata do thot, edhe janë të pa arritur ata deri më sot, po kishin qenë edhe shumë më lart se ajo që kanë qenë në atë kohë. Gjithashtu, nga ky ajet ulemat e kanë marrë një porosi të jashtëzakonshme, e cila është shumë domethënëse, edhe ka të bënë përsëri me një lemi prej lemive të diturive dhe shkencave. Thënë ulemat, në këtë ajet ka nxitje për me imsu lajmet e popujve të mëhershme, popujve të mëhershëm. Çka do të thonë me imsu lajmet e popujve të mëhershëm? Çka do të thonë? Si e praktikojmë në gjuhën sot moderne? Çka duhet me lexu? Histori. Historinë e popujve, historinë e civilizimeve, historinë e perandorive, historinë e kompanive, historinë e njerëzve të suksesshëm. Lexo. Ti që merresh me futball, lexo biografinë e futballerave të më të njohur, yjeve më të mëdhenj në shekullin 20, shekullin 21. Lexo. Shife se
përvojën e tyre. Ti që merresh me gastronomi, lezo përvojën e gastronomëve më të suksesshëm. Ti që merresh me gjeografi, lezo për gjeografinë, si shkencë, si figura kryesore në gjeografi, për histori, për mjeksi, për biznes. Secili lëmin e vet ka plot me lezu. Lezo, pasuro me dituri. Edhe pse merresh për shembull me diçka që s'është shkencore, po me diturinë tënde mbi drejtimin tanë, lëmin tonë, profesionin tanë, bosh më i dalluar se këtë kolekte tu. Edhe kjo me automatizëm ti të bën referencë për ta, ngrit më nalt. Andaj, kjo është një. E dyta, ajo që na duhet me dytë si musliman sot, historinë e popujve dhe civilizimeve. Pse kjo? Për shkak se Allah i madhëshëm ka krijuar ligje sipas të cilave zhvillohen shoqëritë. Ashtu sikur se ka caktuar ligje sipas të cilave zhvillohet gjithësia, kosmosi, trupat qiellor, planetet. Këto ato lëvizin sipas ligjeve që ka caktuar Allahu. Po edhe jeta e popujve, civilizimeve, qytetërimeve, perandorive, edhe ato zhvillohen sipas ligjeve që ka caktuar Allahu subhanahu wa taala. Edhe mos përfille këtyre ligjeve të pengon të shumë për të arritur sukses. Ajo që umetin islam e ka bërë të veçantë në fillimin e vet, kanë qenë disa parime. E para ka qenë dituria, e dyta ka qenë zbatimi i diturisë, dhe mos ka qenë teori e thatë, por ka qenë teori e cila ka nxit në veprim. E treta ka qenë bashkëpunimi pa rezervë mes gjithë aktorëve kryesorë të shoqërisë islame. E katërta ka qenë sakrifica dhe vetmohimi i papartë në atë kohë tek muslimanët. Krejt këto e kanë ofruar ndryshimin asaj kohe dhe ka udhëheq umeti islam shekuj me radhë. Edhe nëse nuk i kemi në këto komponente sot, e kemi në vështirë me arrit ato që kanë arrit atje. Edhe në anën tjetër, i kije popujt, civilizimet, qytetërimet armiqësore. Edhe në Kur'an, edhe në Sunet, edhe në libra të shumë të historisë, ki për plot fakte, argumente për popujt e ndryshëm. Shembull, kanë qenë 13 ndërmarrje ushtarake që kanë nisë nga perëndimi kundrejt botës islame me tentativë për ta shkatruar fuqinë e botës islame dhe për ta marrë Jerusalemin, të cilën e kanë llogaritë dhe akoma llogaritë si djep i krishterimit. Edhe ato janë ndërhyrje ushtarake në cilat ka ndodhur masakra, gjenocide të papara në historinë e njerëzimit. Kryqëzatat janë ndodhi historike që kanë shkruajtur për to edhe muslimanët edhe jo muslimanët, edhe janë ndodhi historike të pamohueshme. Leximi i tyre sot ndihmon me kuptues se kryqëzatat e reja pse janë kaq brutale, pse janë kaq agresore, pse janë kaq dhunshme. Edhe mos me met na musliman sot veç me umbrojt për akuzave të vazhdueshme që na bëhen, duke etiketuar islamin dhe musliman si dhunshëm, ekstremist edhe terrorist, po me nxjerr faktet historike nga historia e vjetër, po edhe ajo më e fundit, me tregu se sa miliona njerëz kanë vrarë njerëzit që kanë prej ardhe prej botës krishtere. Që pastaj me kalu tek një popull tjetër i cili sot e kësaj dite është bo do thot simbol i gjenocidit, i masakrës, i shkatrimit, i rrënimit, i hiles, i tradhtis. Ato janë, domethënë, sionistët bashkohor. Edhe për to, edhe Kurani, edhe Suneti, edhe historia e njerëzimit të sa dush. Lexoj këto ndodhi historike, lexoj histori për të kuptuar sot se kush janë këta dhe çka pritet për këtyre. Që ti mos me pas pritshmëri të mëdha për disa informatave, gjysmë informatave, aludimeve, spekulimeve se paska me pas marrëveshje, paska me pas marrëveshje, sepse na kur s'bëjmë kur gjo me ndihmu popullin viktim Palestinë, atë presim na ata
jo muslimanët merren vesh për t'i ndihmuar muslimanët na tani vetën rahat. Rahat na vetë çka ka të reja aty. A ka në marrëveshje? Pse themi na kështu? Filoni çka boni ti mos vet, a ka në marrëveshje, a ka në tre, a kush çka boni ti këshire veten tonë vetë ti çka boni. Mos u mundot tu akuzu të tjerë me shfaqsu vetveten. Arabët shumë të poshtë, shumë të ligë. Këto ditë shumica e muslimanëve kështu kanë folë. Po mirë ata të ligë, po ti ku je ti I miri, çka ke boti? Le të shtimi shat tjerë. Po kjo nuk shfaqson ty pasivitetin tanë, indiferencën tonë, mos angazhimin tanë. Gjithë dita kalon 24 orë asnjë nuk shkon mendja me vot dua për ata muslimanë Palestinë. Nuk të amneston ty. Para mendoni, në fillimin e luftës në Gaza, muhabetin e bëshin muslimanët e tonë, trimat e mëdhej, ma kanë bloku Facebook-un se kanë postu. Allahu Akbar, para mendoni çështje e madhe, sakrificë e madhe ta kanë bloku Facebook-un. Allah. A kuptoni sa poshtë pazari ka ra? Sakrificë e madhe, ta kanë fshirë Instagramin. Pse ke shkruar për Palestinën? Edhe e përmen si një kontributi joti që ke thonë ti, që se avlenë më përmen. E mos flasim për dështimin e një pjesët madhe të muslimanëve në bojkotin e gjithë kompanive edhe produkteve të cilat do të janë sponsor të drejt pas drejt ose indirekt të ati shtetit agresor, sionist, terrorist, okupator në Palestinë. Halati muslimonin e shef se ka fuqinë dhe vullnetin një pije cila është edhe përshnet është e damshme me bojkotue, veç me fitu kënaqësinë e Allahut fillimisht, pastaj me tregu ka është, ka cila on është, s'është më rëndësi sa miliona, miliarda dam ka, hiç më intereson mua e punë. S'është puna ime me bë matematika. Unë veç du me thonë, ti me ka je me ato, unë s'jam me ti, s'është puna. Unë s'du me konë me ti me të një mund t'i hiq, në asnjë aspekt. Shumë e thjesht është muhabeti. Fëmijët e vegjël kanë herë I kuptojnë gjanat më mirë se do mëdhej që janë nisin me filozofu në emër të urtësisë dhe analizave matematikore, ekonomika, ka dama, s'ka dama, kush e pëson dama, kush e vështirë, çka ka lidhje me to, unë du me bojkotu sa të mundem. Ndoshta s'mundem çdo gjë me bojkotu, ama barëm gjërat më të lehta, barëm gjërat më të parancishme me I bojkotua. Andaj njohja e historisë shumë është më rëndësi. Se të ndihmon ti me kuptu të tashmen, edhe me kuptu natyrën e konfliktit, natyrën e ballafaqimit, edhe normalisht me kuptu pastaj fundin e gjërave. Se janë ligje ato, nuk ndryshojnë. Fundi ka me qenë poshtrim për muslimanët, derisa muslimanët nuk e kanë guximin e ngritjes së zërit kundër zullumit. Ajo që na në gjuhën e fesë themi derisa muslimanët nuk e bëjnë xhihadin si duhet. Kanë me qenë të poshtruar vazhdimisht. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka përmend se Allahu ka me ju poshtru edhe ka me ju nënshmu kur të merreni mas dynjas, kur të merreni me bujqësi dhe blegtori e ta lini xhihadin fi sabilillah, sallat Allahu alaikum dhullan, ka me ja lshu mbi kokat tuaja Allahu poshtrim. La yanziu ankum, të cilin poshtrim s'ka me largu për jush, hatta tergjau ila dinikum, dhe të nuk I ktheni fesë tuaj. Zotit janë qartë, dihet. Veç imani, puna, sakrifica, tjep fitore. Edhe andaj, muslimanët e Gazës, do thot 581 ditë rezistojnë për shkak sakrificës. Të cilën sakrificë e bëjnë edhe trimat luftar, po edhe populli civil. Edhe ata kështu kanë me vazhdu edhe shumë vjetë. Nëse ata vazhdojnë me këtë rezistencë, nuk nalet lufta. Se armiku me gjithë se është superior ndaj luftarëve të lirisë dhe trimave të Gazës, ata s'kan marit fitore kur, edhe këtë nuk e them na, e thënë edhe vetë ushtarakt jehudi në Palestinë që e kanë okupuar Palestinën. Ata vetë thënë. Kjo luftë që ky pushtet aktual është e promovu me shtru forca ushtarake me hy, me këmbësori dhe me pushtu ushtarakisht
thotë kjo kurs ka mundësi me ndodhë. Veç se ka me shtu numrin e ushtarëve të vramë, ka me rrit kostën e harxhimeve të luftës, edhe ka me shkatru këtë shtetë që na e kemi ndërtue me shumë mundje dhe angazhim tash 70 vjet. Ata vetë po thojnë vazhdimisht janë deklaratat e ushtarakëve të ndryshëm të atyre. Edhe normale është kjo punë. Sepse seci njeri që lufton për dheun e vet, për tokën e vet dhe jep sakrificë, ai ka me në fund ka me fitu. Mundet me zgat 1 vjet, 2 vjet, 5 vjet, 10 vjet, 20 vjet, 30 vjet fund ka me fitu me lejen dhe ndihmën e Allahut xhallahu. Andaj leximi i historisë këto situata i bën të qarta. Dhe ti nuk i gëzosh asnjë gjysmëlajmi që përhapet në rrjetet sociale, as nuk mërzitesh për ndonjë masakër apo gjenocidi që ndodh vazhdimisht, megjithëse mërzia, shqetësimi është i natyrshëm kur ti shef viktima fëmijë dhe gra, është njeriu që ka emocionet e gjalla është e pamundshme ai mos më reagu, ama do të them nuk ndërton qendrim për shkak të një masakri që ndodh. Po ndërtimin e ndërton mbi pas këtë aty rregullave gjenerale me të cilat udhëheqet një shoqëri edhe pastaj ti e di se si kanë më zhvillu gjanat edhe nuk ki pritshmëri të rrënjshme në asnjë situatë, po thjesht e jep kontributin tan, e ndihmon palën e shtypur që bëhet zullum, je kundër atij zullumçarit edhe vazhdon domodin kontributin tan pa u lodh, sepse njëra prej problemeve që ndodh tani në Gaza, për shkak se është u zgjat lufta, fillojnë njerëzit me haru. Se njerëzit kanë galet e veta, çfarë gale kiti? Me rrit barkin. Çfarë gale ti me shtu qefin? Çfarë gale ti ki? Me shtu saltanatin? A këto janë galet e tuja? Edhe me harue një pjesë trupit tanë, siç e ka përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se ummeti islam janë një tërësisë një trup. Ti s'mundesh me kon rahat nëse dhem një gisht i vogël, s'mundesh me kon rahat nëse dhem një dham. Veshje me dhimbje gjatë natës nuk dëgjumi, si ka mundësi ti me zon xhumi edhe me flet rahat përderisa një pjesë e madhe e ummetit islam sot masakrohet online, në realitetin, në kohë reale e shefti tu i vratu, tu i masakru, tu i granatu, tu i shkatru, tu i coptu. S'mundesh me diferent. Andaj leximi i historisë është i rëndësishëm për këto elemente që na ti kemi të qarta këto zhvillime dhe mbas të këtyre informatave na të ndërtojmë qëndrimin tonë dhe pritshmëritë tona për atë që ndodh në ato vende. Dhe normalisht njohja e fenomeneve neve në ndihmon pastaj me marr mësimet edhe porosit edhe me pas se çka duhet me bësh, çka s'duhet me bësh. E kemi thonë në për disa raste të këtyre ligjëratave edhe përmendin përsëri mësimin më të madh që duhet me marr muslimanët është se bashkimi i radhëve të muslimanëve me gjithë mosmarrveshjet që janë mes tyre është komponent shumë i rëndësishëm i fitores. Muslimanët Andaluzinë e humbën kur filluan me luftu vllau kundër vllaut të tij. Edhe krejt historia islame, të gjitha përvojat e muslimanëve e kanë këtë përfundim. Atëherë kur muslimanët janë unifiku, Allahu nuk ka dhënë fitore. Atëherë kur muslimanët e kanë luftu njëri tjetrin, Allahu u ka dhënë dështimin. Rregull. Edhe na muslimanët e sotit duhet me kuptu se pjesa teorike, akademike ka me met e hapur, ku secili e ndërton qëndrimin e vet mbi atë që e din. Edhe ka hapësirë për debat akademik, sot e deri në kiamet, nuk nalet tema e mohabetit, e debatit akademik. Ama asnjëherë nuk duhet me kon shkak pikpamjet e ndryshme akademike që kemi na, flas për ata që janë sinqert në lojalitetin e tyre ndaj islamit dhe kauzës së islamit dhe thirrjes islame, nuk duhet me kon shkak ky mendim ndryshe jemi prej tanit apo joti prej temit që na me e luftu njëri tjetrin. Se kena mundësi me gjithë dhe pikat përbashkëta ku na mundemi me bashkëpunu. Edhe pikat ku na kemi mendime të ndryshme se cili punon vetë në atë drejtim. Ama asesi me leju ummeti islam që me luftu njëri tjetër. Gjithashtu ulemat kanë thonë, çdo ndodhi që i ndodh njeriu si individ. Kjo dhe tash folëm për shoqëri, për ummet. Po edhe ti si individ, çka do që ndodh jetën tonë? Qofshin suksese, qofshin dështime. Qofshin përparime, qofshin
regresimi, esje mbrapa. Qoftë pasuri, qoftë varfëri, qoftë pushtet, qoftë jashtë pushtetit. Çka do që ndodhë ty si individ, duhesh me i shënu ato momentet e rëndësishme të jetës tone dhe me shënu në ato ndodhi mësimet dhe porosit që i ke marrë. Kështu ti e zhvillon vetveten. Kështu e ndryshon vetveten. Kështu ecë përpara, edhe kështu normalisht ke mundësi nesër me mbledh djemt edhe bijat tuja, me mbledh nipat edhe mbesat tuja, edhe mu tregu diçka nga jeta jote. E me shëndru biografin tane në një storje suksesi ku fëmijët e tu, e nipat e tu, kanë mi marë pikat më të ndryshme të asoj storje së suksesit dhe kanë me i evitu dhe kanë mi anashkalu pikat e dopta që ke pas e dështimet në jetën tonë. Pas këtij ajetit e kemi edhe ajetin e fundit në këtë grumull ajeteve që flasin në surën Naml për Salihun a.s. dhe popullin e tij Themud, wa anjayna alladhina amanu wa kanu yattaqun. Dhe i shpëtua ata që besonin dhe ishin të devotshëm. Pra fundi i Salihut a.s. dhe besimtarëve që ishin me ta ishte çka? Shpëtimi, fitoria. Edhe këtë rrëfimet kuranore, kështu është përfundimi. Është shkatrim për popujt agresor zullumqar dhe shpëtim për pejgamberët e Allahut dhe udhëtarët e tyre. Mirë po, këtu u përmendën disa kushte. Shpëtimi nuk vjen nga qielli. Shpëtimi kërkon terrenin ku zbret. E tham atë platformën ku duhet me zonë vend. E cilët janë kushtet që e ndihmojnë njeriu në marrit shpëtimin? Alladhina amanu wa kanu yattaqun. Ata që ishin besimtar, që besonin dhe që ishin të devotshëm dhe që kishin frikë Zotit. Pra, besimi dhe takvalloku janë bazë e shpëtimit. S'ka mundësi me shpëtu njeriu në dynjën e ahiret pa iman. Edhe s'ka mundësi me shpëtu në dynjën e ahiret pa takvallok. E tash, krejt situatat tona që na ndodhin në jetën tonë, na duhet me lip qesin e suksesit dhe shkakun e dështimit të këta dy komponente, të imani jonë të takvalloku jonë. Sa kemi na iman, sa jemi të bindur në parimet e Islamit, edhe sa e kemi dozën e takvallokut të pranishme në jetën tonë, sepse gjithë na për çdo ditë sfidohet imani jonë, sfidohet takvalloku jonë. Sfidohet në ekranin e telefonit tanë, në ato faqet e ndryshme që dalin përpara, pa i deshti me i po. Edhe sfidohet takvalloku jotë. Sfidohet imani jotë në momentin kur Allahu të sprovon me fukarallok, në momentin kur të ngarkohesh me borxhe, sprovohet imani jotë. Edhe të atëre e merr vesh çfarë imani ki, sa është i fuqishëm imani jot, çfarë devotshmëri e ki, çfarë kultura dhe edukate islame ki, sfidat e përditshme që kemi në jetë, ato e nxjerrin shesh fuqinë e imanit tonë. Edhe megjithëse Allah është i mëshirshëm edhe shumë herë neve na mbulon, nuk na sprovon me sprova të rënda, sepse sigur të na sprovon të Allahu me sprova të rënda, shumica për nesh do të binin ato sprova. E do të tërpëroheshin, e do të ngeleshin lakuriç para njëri tjetrit. Sepse mburja, krenaria është e madhe. Etiketimet janë të mëdha, na jemi, edhe vjen një sprovë e vogël, e dridh këtë imanin tanë, ta dridh këtë takvallokun tanë, e tash ti nalesh që dhe thu, a jam unë ai që deri dje brohorit që Allahu Ekber, e që sot 1.000 i vogël me na hik të në xhami, këtë qonë kom me hik, ose një pjesë e madhe qonë kom me hik, jo spitutës, po pitrishtimit, e ti thu Allahu Ekber, trimi madh, je gatshëm i dalë tenkut për para, a një sfidë e vogël, një friksim i vogël,
çon kam. E përmenda miun si shembull sepse nuk është që njerëzit frikohen për miut, ma tepër e kanë trishtim, por kam qëllimin që çfarë do lloj sprove e vogël më ndodh, e shef se cili për nesh se ku është niveli i imanit ti dhe ku është niveli i takvallukut ti. Edhe andaj na për ditë sabah akşam duhet me e kontrollu imanin ton. Në çdo ditë sabah akşam duhet me kontrollu devotshmërinë ton. Edhe mbas sa e shohim pastaj na shpëtimin edhe suksesin ton apo dështimin edhe humbjen ton. Prej shembujve që unë i di nga jeta e shumë njerëzve që me to kemi jetuar dhe jetojmë për shkak se jemi më një vend, më një qytet, më një lagje, shpeshherë kemi kalu ditë bashkë, e shohim na se shkaku i suksesit është tamam kjo që ka thënë Allahu Xhelal. Imani i fortë, takvalluku i fortë, ecë përpara. Kur e shef dikan që ka dështuar, më njerë fillo afroju ati edhe këshilloja atë. Edhe maja gajlën ati se imani i ti në qëfarë dhe regje ka ra dhe takvalluku i ti ku është. Edhe e shifet. Si të filloje me mungue namaz me xhamat, si të filloje me mungue në veprat mira, si të filloje me mungu në qëndrimin me besimtarët, me gjyset e ilmit, në respektin e xhallarëve, dije se diçka aty ka lëviz, nuk është errezi. Edhe ajo ja ka sjell dështimin atij. Edhe pra çka i themi na, hajde vëlla, ktheu ku je kon, ktheu në punë të xherit, punë të mira, ktheu në xhami, ktheu në ibadet, ktheu në Kur'an, ktheu në lezim, ktheu në ders, se ashtu kemi u bë më i fortë me imanin tanë, me takallukun tonë, edhe normalisht kemi pas më lehtë marit suksesin jetën tonë. Pasi që thamna se ky ajet kuranor e nxit besimtarin që të kontrollon imanin e tij edhe takallukun e tij, kjo e jep edhe porosin tjetër se njeriu i mençur kur e shef se çka spikat Zoti, atëherë merret me të. Edhe mundohet mos me nda nga vetja e tij imanin edhe takvallukun, sepse ato janë shkaqet e shpëtimit. Dhe se s'ka mundësi me pas shpëtim tjetër pa iman edhe pa takvalluk. Ulemat kanë thonë, thot kur një vendim i Zotit është i ndërlidhur me një përshkrim, thot ketë kjo do të thot se ky përshkrim pas ka rëndësi. Dhe nëse se ki atë përshkrim, s'do e kesh atë rezultat. Tash vendimi i Zotit cili është këtë ajet? Wa anjayna alladhina amanu wa kanu yattaqun. I shpëtuam ata që besonin dhe që ishin të devotshëm. Cili është vendimi i Zotit? Shpëtimi. E cili është përshkrimi? Imani dhe devotshmëria. Kush shpëton? Ai që ka iman edhe devotshmëri. E tash thojnë ulemat që janë rregullat që kanë nxjerrë prej Kuranit, kur Allahu e sjell një vendim edhe atë vendim e ndërlidh me një përshkrim të caktuar, do të ai përshkrim pas ka rëndësi. Mos e lën masdore. Merru vazhdimisht me të. Merru vazhdimisht me imanin edhe me takvallukun nëse don me arrit vendimin e Allahut që është shpëtimi. Andaj filozofia islame tek analiza e suksesit dhe dështimit, edhe këtë temë na e potencojmë vazhdimisht që ta kuptojmë mirë, sepse shpesh herë një pjesë e madhe e besimtarëve, sidomos rinia, kur shkojnë për shembull ndonjë garë edhe thënë pse u pe vallabe studia ishte i padrejtë. Vallabe ata na kanë bërë shumë hile. Asnjëherë nuk u mni unë spaku një sportist ose një biznesmen ose me thonë valla su përgatita mirë unë edhe hupo. S'ku mni unë. Për herë të na tjerë ti kanë fajat. Për shembull në politikën shqiptare të na si kena fajet shqiptarët, kur i kanë fajet? Ata i kanë fajet. E kjo është e vërtet. Kjo është e vërtet. Ma e sakta e gjitha është na i kemi fajet. Unë i kam fajet për punët e mia, nëse s'kam sukses, ti ki fajet për punët e tuja nëse s'ki sukses, edhe ajtë kështu me radhë. Edhe andaj Allahu Dhu Gjelal
e ka tregu taksativisht, e ka emërtu qartë. Kur kanë pyet besimtarët nga na erdhi dështimi në Uhud, Allahu e ka përshkruajt qartë, kul huwa min indi anfusikum, thua ju o Muhammed sahabeve, huwa min indi anfusikum, ajo dështimi është prej vet juve. Mos e lipte mushrikët e Mekës, mos e lipte Khalid bin Velidi se ishte strateg luftëtarak. Se edhe muslimanët e Uhudit kanë mund me thonë valla, na hinëm luftë për na shumë të ris kishin përvojë, e Khalid bin Velidi ishte strateg edhe ai e fitoi luftën ndaj neve në Uhud. Kanë mund me thonë muslimanët e pesëmarrës betejën e Uhudit këtë fjalë. Po Allahu s'e ka lënë hapësinë me thonë kështu ata. Tha kur pyetën ata nga ne dështimin në Uhud, tha thuajnë pe juve. Edhe unë për veti, këtë ajet pikur e ku mësu para 35 vjetëve, edhe këtë porosi që e ka mësu, vazhdimisht kështu i analizoj gjonat. Çdo herë fajnë lipit e vetja ime. Edhe aty filloj ndryshimin tem, korrigjimin tem. Edhe aty pastaj lipi suksesin tem, ose e kuptoj dështimin tem. Edhe ky ajet e potencon këtë fakt. Se imani dhe takvalloku që nga shkaqet e shpëtimit. Do thotë nëse mungojnë këto shkaqe të shpëtimit, ti s'mundesh me prit shpëtim. Edhe shokët e tonë të afër që na i kemi dhe valla s'po më ec. Korrigjoj veten. Je mashtru dikun, ke gabu dikun. Se na se dimi pjesën private intime secilit prej neve. A dhe nuk na intereson fundi fundit. Ama ti nëse don me arrit suksesin, shpëtimin, ti analizoj vetën tonë. Ktheu mas. Ki me gjetë dikun për ki gabu. Edhe kjo është filozofia e Islamit. Të gjitha dështimet tona fajin e lipim të na. Dikush ka mundësi me thonë hoxha, po valla billa talla, non s'ku pas faj hiç. Ajnë për nëm ka po hile, dhe ka raste që është e vërtet. Po përsëri akuza ndaj tjetrit nuk ndihmon ty me u bë më i mirë. Akuza ndaj vetes edhe nëse nuk është e saktë, veç bën dobi se ti bosh më i mirë. Në parashtim të rastit ku të çon në humbje shpresë ose defetizmi, atë normalisht është e dëmshme, ama përderisa të motivon me shtu kapacitetin e angazhimit tan, atë ti je veç në pozitiv, edhe kemi ecë përpara dhe ka marrë dhita që ti kemi arrit suksese. Gjithashtu thënë ulemat prej porosive që dalin nga ky ajet kuranor, është bejanu adilillah. Ky ajet e sqaron drejtësinë e Zotit. Shive subhanallah sa elementet bukura ndalin shesh pe analizës sa ajeteve kuranore që i kanë nxjerrë ulemat. Që e tham na me lezu shqipti vet, ndoshta nuk bie ndërmend ky përfundim. Do të ky ajet është sqarim i drejtësisë së Allahut dhul xhelal. Ku është drejtësia e Allahut në këtë rast? A e ka dikush parasysh se për çka flet? Për çka flasin këta dietarë dhe këtu ky ajet e nxjerrësh drejtësinë e Allahut subhanahu wa taala. Se Allahu e shpëton atë që meriton shpëtimin. Dhe e shkatron atë që meriton shkatrimin. Na më herë çka tham? I shkatroi për gënjeshtrësit e pejgamberit, kundërshtarët e tyre i shkatroi. E këtu shka themi i shpëtoi ata që besonin dhe ishin të devotshëm. Allahu është i drejtë. Nëse jep fitore dikujt, i jep me merit. Nëse jep dështim dikujt, i jep me merit. Po, ka mundësi me konë sprov, edhe fitoria, edhe dështimi, momentet caktume, ama në shumicën e rasteve është merit. Shumicën e rasteve është merit. Edhe këtu është drejtësia e Allahut subhanahu wa ta'ala. Tani shihni te përshkrimi gjusor, wa anjayna alladhina amanu wa kanu yattaqun. Wa kanu ishin të devotshëm. Pse ka përdorur këtë ishin të devotshëm e përmendën në mësimin e kaluam, pse nuk tha alemin, po tha li qaumin ya'lamun. Edhe këtu tha wa kanu yattaqun, nuk tha lil muttaqin, ata që janë të devotshëm, po tha që ishin të devotshëm. Thonë ulemat sepse në këtë formë gjuhën arabe e jep mesazhin se takvalloku ka depërtuar në çdo qelis të atij njeriu, domthonë ka zonë vend fort. Së është formalitet islamit të aj. Së është një ditë musliman edhe ditë gjahil. Së është me entuziazëm një jave dhe masene me mujë se shef kërkun. Së është hove. Së është sporadik. Së është momental. Po islamit takvalloku të aj
ka zonë rranjë, edhe ka deportuar në çdo porë, çdo qelis të jetës së tij. Ennahum mutamakkinuna min at-taqwa. Ata do të kanë takvallokun e kanë bazik në jetën e tyre. Është edhe një porosi e fundit lidhur me këtë ajet. Për shembull, këtu në surën An-Naml e përdori formën wa anjayna alladhina amanu wa kanu yattaqun, dhe anjayna i shpëtuam ata që besonin dhe që ishin të devotshëm. Kështu i vjen përkthimi më i mirë në gjuhën shqipe. Kurse në surën Fussilat ajeti 18 thot wa najjayna alladhina amanu wa kanu yattaqun. Edhe këtu e vjen najjayna shpëtuam. Të na thot anjayna në Naml, në Fussilat thot najjayna. Në gjuhën shqipe s'ka dallim. Shpëtuam. Ama arabisht ka dallim. Anjayna me elif përpara dhe najjayna me nun përpara. Dallimi është i qartë në gjuhën arabe. E thënë ulemat, pse i njëjti ajet me të njëjtat fjalë, po aty në Naml nis me elif anjayna i shpëtuam, në Fussilat thot najjayna i shpëtuam. Njëjtë është kuptimi gjuhën shqipe, ama arabisht me elif këtu me nun nis. Thënë ulemat, sepse në këtë surë Naml, të gjitha veprimet që i tregoi Allahu Dhu Xhelal, i tregoi me anjayna, me elif, me duke përmend Allahu veten e tij në veten e parë. Andaj ishte për shembull ajeti më tutje wa anjayna, pastaj tha wa anjaynahum wa ahlahu, shpëtuam atë dhe familjen e tij, pastaj tha wa amtarna, shuam shiun, tha wa anzala, zbriti, fa anbatna, rriti, këtë me elif, në veten e parë. Kurse në surën Fussilat të gjitha ajetet i kishte me në veten e parë shumës, se këtu veten e parë njëjës, këtu veten e parë shumës. Wa najjayna, pastaj tha gjithashtu në surën Fussilat fa'alna wa qayyadna lahum wa zayyana, i përmend veten e parë shumës që përshtatet, do thot, rimimi i ajeteve kuranore. Për me kuptuar se Kurani jo vetëm fjalëve, po edhe rimës i ka dhënë rëndësi. Edhe është munduar me përputh edhe kjo rimimi i ajeteve kuranore, e shqiptimin e kuranore e bën memorizimin e Kuranit, hifzin e Kuranit më të lehtë. Edhe ndaj njëra pej fakteve që i ndihmojnë hafizllarët ose hafizlerët me bë dallimin e ajeteve për shembull të surës Naml me ajetet e surës Fussilat, megjithëse mund të jenë ngjashme, e bën kjo. Se në surën Naml për shembull i ka me veten e parë njëjës, kurse në Fussilat e ka në veten e parë shumës. Edhe në këtë aspekt ka dhe libra shkruajtur që janë ndihmojnë hafizllarëve mos mi përzi ajetet me ajetet që kanë kuptime të ngjashme, mirë po ka shkronja të ndryshme brenda atyre ajeteve. Me shërimin e këtyre mësimeve që dalin nga këto ajetet e fundit të surës Naml, na përfunduam shërimin e surës Naml, ajeteve të zgjedhura nga surja Naml, të këtyre domethënë ajeteve që flasin për këtë Salihun alayhis salam, që inshallah taala në desin e ardhshëm të vazhdojmë me ajetet tjera që flasin për Salihun alayhis salam dhe popullin e tij, ajetet të zgjedhura prej sureve të ndryshme të Kuranit. Pas surës Naml na kalojmë në surën Al-Qamar, ku gjithashtu janë 10 ajete ku Allahu Dhu Xhelal flet për Salihun dhe popullin e tij Themud, edhe aty do ndalemi të lexojmë ajetet, të japim kuptimet si përfaqësohet ajeteve, pastaj edhe porositë që dalin prej tyre, dhe të vazhdojmë pastaj me surën e Shams. Pastaj domethënë janë surët e shkurtra Israja, Fussilat, Fajr, Dhariyat, An-Najm, e pasi të përfundojmë këtë surë, vazhdojmë na me domethënë sharimet historike të asaj që ka ndodhur, do thot mes Salihut dhe popullit i Themud, edhe çka ka ndodhur realisht me atë popull. Këtu na përfundojmë këtë mësim, duke lutur Allahun të na jepë të dobishme dhe për të mirat, na jap sinqeritet në fjalë dhe vepra, dhe ashtu si na ka bashkuar në këtë xhami, për të marrë këto porosi, Allahu i madhëshëm na bashkoft me pejgamberët e Allahut në xhennet Firdaus, në veçantë me Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, wallahu ta'ala alam.
wa sallallahu ala Muhammedin wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.